Mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin e fundit informativ këtu në ABC News. Do ta nisim këtë edicion me një ngjarje të rënde e cila ka ndodhur rreth orës 22 të mbrëmjes së sotme në Vlorë ku një 22 vjeçar është ekzekutuar me armë zjarri. Do shkojmë njëherë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Elton Nika i cili ndodhet pikërisht në vendin e ngjarjes. Elton, mirëmbrëma, të përshëndes, ti ndodhesh aty ku kjo ngjarje ka ndodhur. Çfarë po ndodh aty nga forcat e policisë në këto momente dhe si është ekzekutuar i riu 22 vjeçar? Çfarë ke arritur ti të mësosh për këtë ngjarje të rëndë e cila ka ndodhur mbrëmjen e sotme në Vlorë? Edhe ngjarja ka ndodhur shumë pranë poliklinikës së qytetit të Vlorës, një zonë e cila mjaft e rrallur në qytetin bregdetar, është ekzekutuar me armë zjarri 22 vjeçari Gëzim Sinomati, një ngjarje e cila ka alarmuar policinë e Vlorës, e cila ka vendosur më njëherë perimetrin e sigurisë në sakanisë kontrole të shumta. Nga informacionet paraprake, dyshohet se një 22 vjeçari të jetë ekzekutuar me armë zjarri, madje nga policia konfirmohet që mund të kemi të bëjmë edhe me snajper, pasi 22 vjeçari ka qenë shumë pranë banesës, madje në momentet kur është qëlluar nuk janë dëgjuar as të shtënë, atë pak të nga dëshmitar okular të cilët kanë qenë në vendin e ngjarjes, kjo kanë ngritur dëshmitë e policisë që ndaj tij të jetë qëlluar me snajper. Policia madje është duke kryer ekspertizën edhe në rrecit banesës së 22 vjeçarit, ndërsa nga ajo që kemi mësuar, Gëzim Sinomati, personi i cili ka mbetur i vdekur mbrëmjen e sotme në qytetin e Vlorës, deri para pak kohësh ka jetuar në Belgjikë, ndërsa duket se ka ardhur pikërisht kohë të fundit, madje duket se ka ardhur pikërisht për të kaluar festat në Shqipëri nga Belgjika. Ndoshta kjo mund të jetë edhe një nga pistat e mundshme në cilat po hetojnë policia e Vlorës, megjithatë nuk përjashtohet asnjë lloj piste tjetër, konfliktet mundshme të kohëve të fundit apo edhe që lidhen me jetesën e tij në shtetin belg, vend në cilin se kthyer vetëm para pak kohësh pikërisht në Vlorë për të kaluar dhe festat e fundvitit. Të paktën nga ajo çfarë thuhet nga burimet e policisë, 22 vjeçari personi i cili është qëlluar për vdekje me armë zjarri sot, nuk korrespondon person me precedent, ndërkohë që në të njëjtin vend, pikërisht ku edhe ka ndodhur vendi i ngjarjes, në 4 janar të vitit 2022, është vendosur tritol një automjeti në prodhësi të familjarëve të 22 vjeçarit që humbi jetën ditën e sotme. Deri në këto momente, çfarë piste hetimi ka nga ana e policisë? E thashtë pra një nga pisa e timit është ajo në cilën 22 vjeçari ka jetuar në shtetin Belg, ndoshta në një konflikt i mund që në Belgjikë është edhe pista kryesore në cilën po jeton policia e Vlorës, me të nuk përjashtohet edhe në një konflikt i kohëve të fundit pikërisht gjatë ditë në cilën ndodhej në Shqipëri, pasi ishte kthyer nga Belgjika për të kaluar festat në Vlorë. Pra, të pak nga ajo që është konfirmuar edhe nga policia e Vlorës, 22 vjeçari deri para pak kohësh ka jetuar në Belgjikë dhe në dhjetor, apo në ditë e fund dhjetorit ka ardhur në Vlorë për të kaluar festat e fund vitit me familjarë të ti, ndërsa sot është qëlluar me armë zjarri ku edhe ka gjetur vdekjen. Pra, pista kryesore mbetet ajo e ndonjë konflikt mundshëm në Belgjikë dhe kjo është pista kryesore në cilën është duke hetuar policia e Vlorës. Me gjithë atë, asnjë lloj piste tjetër nuk përjashtohet, siç kemi të bëjmë ndoshta edhe me ndonjë konflikt të mundshëm që mund të ketë patur 22 vjeçari gjatë kohës që ka qenë pikërisht në qytetin e Vlorës. Po të afërm të ti, Elton, a kam patur konflikte të mëparshme dhe a dyshohet ndoshta kjo ngjarje për larje e sapesh? Në janar të vitit 2022, pra në 4 janar të vitit 2022, në të njëjtin vend ku edhe ka ndodhur ngjarja e sotme, është vendosur tritol në një automjet të familjarëve të 22 vjeçarit, në cilën policia atëherë kreu hetime, pikërisht për ngjarjen e ndodhur më njëherë mbas festës së vitit të ri në atë vit, pra kujtojmë ishte 4 janar i vitit 2022, në orën e mbrëmjes kur edhe ndodhi ngjarja pikërisht kur u vendosë tritol në automjetin e familjarëve të 22 vjeçarit. Gjithsesi, ajo në cilën po jeton policia janë pista cilat i përmenda edhe pak më sipër. Normalisht në vijim, ndoshta edhe nga vetë policia do të kemi të tjera informacione edhe zyrtare rreth
22 vjeçarit rreth pistave të hetimit apo edhe personave që do të jenë të shoqëruar apo edhe dëshmitarë të ngjarjes për të marrë më shumë informacione dhe për të hedhur më shumë dritë edhe tek vetë policia për zbardhjen e kësaj ngjarje. Sa persona dyshohet Elton se mund të kenë marrë pjesë në këtë atentat? Atër, ajo që tam pak më parë, lidhet me faktin që ndaj 22 vjeçarit të shëlluar me sa duket me sniper, mund të kenë qenë një apo dy persona që njërë bazgjarjes mund të jenë larguar, me një taktër këto mbeten edhe në dëshmi që do të marë policia e Vlorës, ndoshta edhe nga persona të cilët kanë qenë të pranishëm në momentin kur ka ndodhur vendin ngjarje, sa në momentin kur ka ndodhur ngjarje, apo persona të cilët kanë qenë rreth vendit të ngjarjes, dëshmi që mund merren edhe nga familjarët e 22 vjeçarit për të saktësuar më pas se sa persona kanë qenë pikërisht ata të cilët kanë kryer këtë akt të rënd, nëse ka qenë një që ka qelluar apo persona të tjerë që kanë ndihmuar të atë i cili ka goditur ndritim të 22 vjeçarit. Elton, në momentin kur kjo ngjarje ka ndodhur, a ka patur dëshmitar të rastit aty? E thash që është një zonë mjaft e rrahur, ka ambiente si që janë edhe lokale apo bare, pikërisht poliklinika kryesore që është në zonën ku edhe ka ndodhur ngjarje dhe pa dyshim që ka patur persona të cilët ndoshta edhe mund të kanë kaluar në atë moment, mund të kenë qenë në një nga baret pranë vendit të ngjarjes dhe ndoshta nga policia do të ketë më pas edhe persona të cilët do të shoqërohen në komisariatin e Vlorës për të marrë dëshmi për kaca nëse kanë parë diçka persona të dyshimta apo në një lëvizje në momentin kur ka ndodhur atentati apo edhe mbas ngjarjes së ndodhur pikërisht mbrëmjen e kësaj diele. Ju thatë që dyshimet e para janë se ndaj 22 vjeçarit është shëlluar me sniper, por për çfarë distance bëhet fjalë? Ka qenë një distancë largët apo personi i cili ka qelluar me sniper mund të ketë qenë në një distancë shumë pranë viktimës? Normalisht, policia është edhe në brendësit banesës, është edhe shumë pranë banesës, për gjetur ndoshta edhe ndonjë gëzhoj që mund të çojë në identifikimin e armës në cilës është qelluar, me cilën qelluar ndaj 22 vjeçarit, saktuar në pas edhe distancën në cilën ka qenë personi. Në momentet e pare, në kemi pare edhe lëvizjet të shumëta të policisë, po dhe forësat të ndryje së shpejt për rreth të zonës, e cilat kanë kryer kontrolat të shumëta në gjithë këtë perimetër të gjerë për rreth vendit të ngjarjes, pikërisht për të saktësuar edhe këto e çfarë tha më lart. Nëse në çfarë distancë mund të qenë autori, nëse ka qenë një apo edhe disa persona të tjerë të cilët kanë kryer atentatin ndaj 22 vjeçarit si nomati. Dhe cilat janë ndryshimet paraprake nga ana e policisë? Si janë larguar autorët, me automjet apo me këmbë? Një pista të që mund të jenë larguar ndoshta edhe në këmbë, në zonën ku ka ndodhur ngjarja, pra poliklinikës, është edhe një nga kodrat e qytetit, mund të jenë larguar dhe andej, ose mund të jenë marrë ndoshta edhe nga një automjet që mund të jenë shpritur shumë pra në vendit të ngjarjes, autorët cilët kanë kryer këtë akt të rënd. Mbetet për të specifikuar, natyrisht që do të merren edhe kamerat e sigurisë nga ambiente edhe lokale cilat ndodhen për rreth vendit të ngjarjes, për të parë më pas edhe nëse ka pasur lëvizje të automjeteve të dyshimta, të automjeteve të cilët mund të jenë larguar me shpejtësi, normalisht është duke u kontrolluar nga policia dhe përmes informacioneve se kemi të bëjmë apo nëse është gjetur diku ndonjë automjet i djegur deri në këtë moment ka patur informacione kontradiktore, por nuk ka një informacion zyrtar për ndonjë automjet të djegur të gjetur pikërisht deri në këtë moment nga policia apo nga forcat zjarfikse. Në vendngjarje në këto momente ndodhet vetëm policia e Vlorës, Elton? Në vendngjarje në këto momente vijnë të mbeten forcat e policisë së Vlorës, por dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Me këto të fundit që kryen kontrole të shumta, siç e thash për më parë, në gjithë zonën përreth, kontrole të cilat janë kryer më një herë pas ngjarjes, zhvendosin një perimetër i gjerë sigurie, kontrolet janë duke vijuar, madje janë ngritur dhe pika kontrolli në dalje të qytetit të Vlorës, ashtu si që ndodhë edhe në rastet tjera, nëse kur kemi ngjarje të rënda, pikërisht kur qëllohet me anë zjarja, apo kemi persona të cilët mbeten viktim nga ngjarje të tila. Elton, të falenderoj për të gjitha detajet që përcollën. Falenderoj të vë.
Mirë, do vjojmë te me të tjera informacione, dhuna ndaj shqiptarve. Në Maltezi nuk do të mbetet pa undëshkuar për ABC News, ministri shqiptar për administratën publike në Maltezi, Marash Dukaj, deklaron se autoritetet do të zbardhin situatën dhe se policia e ka referuar ngjarjen në prokurorisë si vepër penale. Deri tani, 5 prej agresorve janë arrestuar. Policia Malazeze ka arrestuar 5 nga 8 autorët, që dhunuan tre të rinj shqiptar Klodian Meaj, Azem Dervishi dhe Doris Kopaçi në Herceg Novi të shtunën. Lajmin e arrestimit e konfirmoi për ABC News, ministri shqiptar për administratën publike në Malin e Zi, Marash Dukaj. 5 nga 8 personat u arrestuan dhe ndollën para prokurorit dhe sipas informacionit që un kam, kjo është karakterizuar si një vepër penale dhe se natyrisht ata të gjithë në bazë të edhe kamerave të sigurisë që i kanë filmuar e gjithë rastin, do të sjellin një vendim në përshtatje me ligjin. Ne jemi në komunikim të vazhdueshëm edhe me policinë edhe me organet e drejtësisë, në këtë rast me prokurorin. Sipas ministrit Dukaj, duke u referuar autoriteteve malazeze, gjarja ka ndodhur për shkak të një konflikti për trafikun, por hetimet po vazhdojnë dhe autor do të vijen për para përgjegjësisë. Kam informacionin nga vetë ministri Sharanovic, i cili më tha se konflikti ka ndodhur sipas tyre edhe në bazë të kamerave të sigurisë për një aksident të vogël në komunikacion, një farë parakalimit, një farë ngutje në komunikacion, dhe këtu ka filluar gjithçka. Këtë ai e potencion dhe e mbron me fakte sipas tij që kanë filmuar edhe kamerat e sigurisë, por që natyrisht nuk është arsye çfarë do argumenti që ta e natyrisht e vaj nuk rrin mas asaj, pra ai mënyrë profesionale është angazhuar që autorët e kësaj këtij rasti të shëmtuar të dalin sa më parë para drejtësisë. Dukaj shprehu keqardhjen për dhunën ndaj të rinjve shqiptar, ndërsa theksoi se ngjarje të tilla nuk duhet të përsëriten. Si shqiptar në rend të parë flas si shqiptar e natyrisht edhe si politik, gjithmonë do të ngrisim zërin kundrejt akteve të tilla, do të angazhohemi maksimalisht që këto më mos të përsëriten. Por tre të rinj të cilët u dhunuan fizikisht ditën e djeshme në Maltezi janë kthyer në Shqipëri të shoqëruar deri në kufi nga autoritetet malazeze. Pasi kanë marrë ndihmë mjekësore në spitalin e Shkodrës, ata janë kthyer në shtëpitë e tyre, ndërsa kanë dëshmuar se janë sulmuar pas një arsye dhe se dyshojnë se shkak mund të jetë bërë flamuri shqiptar i vendosur në pasqyrën e makinës. Tre të rinj shqiptar që u dhunuan në Maltezi kanë bërritur në Shqipëri mëngjesin e së dielës. Një prej të dhunuarve, Klodian Meaj, në dëshmin e tij për autoritetet shqiptare, ka rrëfyer momentin e sulmit dhe ka deklaruar se kanë pasur një flamur shqiptar në makinë, ndërsa kërkon që të zbardhet ngjarja. Sa pa u ndalëm, një grup personash erdhën dhe goditën automjetin në cilin ne ndodheshim. Dolëm jashtë sepse nuk po kuptonim çfarë po ndodhte dhe na goditën edhe neve, duke na dhunuar fizikisht pas një shkak dhe pas një arsye. Ne ishim duke komunikuar me zëfaret e ulit brenda makinës dhe nuk kishte asnjë shkak, asnjë provokim nga ana jonë. Sa po dolim nga makina, na goditën dhe ne dhe më pas u larguan. Unë në automjet kisha një flamur shqiptar në pasqyrë. Ishte një flamur i vogël. Nuk e di nëse kjo është arsyeja, pasi automjeti është me targa gjermane, edhe jo shqiptare. Më herët të rinj kanë dhënë deklarimet e tyre për autoritetet malazeze, në pranitë një avokati dhe përfaqësuesve të ambasadës shqiptare në Malin e Zi. Me dëshirën e tyre, ata janë nisur drejt kufirit me Shqipërinë. Me kërkesë të autoriteteve shqiptare, ata janë shoqëruar në kufi nga policia malazeze për arsye sigurie. Në Muriqan, të rinjt janë pritur nga autoritetet tona, ndërsa i kanë shoqëruar në spitalin rajonal të Shkodrës, ku kanë kryer të gjitha kontrollet mjekësore. Sipas mjekut Astrid Lahi, dy prej tyre kishin dëmtime më të rënda. Pasi kanë marrë ndihmën mjekësore, janë larguar nga spitali. Rreth orës 6 mëngjesit, janë paraqitur në spitalin rajonal Shkodrës, në reportin urgjencës. Gjendja e tyre e përgjithshme dukej mirë, pa ndonjë çrregullim neurologjik ose nga traumat. Gjithsesi janë evidentuar traumat në kokë, në trup, në pjesën e fytyrës. Qëndruan për një 3-4 orë këtu dhe normalisht tash pacientat janë dërguar në shtëpi me ato këshillat e mjekimit përkatëse. Doris Kopaçi nga fshati Vërdovi i Pogradecit, njëri prej të rinjve të udhënuar në Malin e Zi,
kanë bërritur në familjen e tij pas ditën e së dielës. I riu ndodhe në gjendje të rënduar psikologjike për shkak të asaj që ka ndodhur, ndërsa jashtë kamerave ka rrëfyer momentin e sulmit. Nuk ka patur asnjë provokim apo fjalë nga ana jon drejt tyre, na kanë dalur në rrugë dhe kanë nisur të na sulmojnë pa arsye. Na kanë goditur me sende të forta në kokë dhe trup, nuk kemi mundur të reagojmë. Klodian Meaj, Azdem Dervishi dhe Doris Kopaçi u dhunuan barbarisht të shtunën e 6 janarit. Ngjarja ndodhi në Herceg Novi, në fshatin e quajtur Zelenika. Të rinjt sapo kishin zbritur nga tragjedia dhe po lëvizin me një automjet me targa gjermane në momentin që u sulmuan. Ndërsa për ABC News, banorët e Zelenikës tregojnë se për ngjarjen barbare kanë mësuar nga autoritetet, ndërsa kjo zonë sipas tyre është e qetë dhe jo problematike. Zelenika, një fshat i qetë në Gjirin e Kotorrit, u kthye në vend ngjarje pas ditën e të shtunës, ku tre shqiptarë u dhunuan barbarisht nga një grup prej 8 personash në rrugën nacionale që lidh Malin e Zi me Kroacinë. Për ABC News, banorët e Zelenikës tregojnë se për ngjarjen barbare kanë mësuar nga autoritetet, ndërsa ju është kërkuar dhe sekuestrimi kamerave në zonë, të cilat sipas tyre nuk kanë filmuar konfliktin. Si e morët vesh ngjarjen për incidentin e dhunimit të tre shqiptarëve? Jo, ndëgjum ne për momentin si ishim këtu, se kemi punuar me artë shkurtum, se kanë fest, edhe kemi ndëgju thjesht, gjatë s'kemi pa, morën policia në telefon, pa ashtu më pytën, unë për zotën zdisha që t'u thamë, s'kisha gjatë informata, ka që përkundin. Zelenika si njët pra ky fshat, është e qetë, ka pasur probleme të tila? Jo, ja, është e qetë, s'ka probleme gjatë. Për shkaqet e këtij sherri si ka nisur apo keni marr, keni mundur të merrni vesh? Jo, nuk di, sinqerisht nuk. Nuk di, vetëm kam dëgjuar. Një shqiptar i cili jeton prej 30 vitesh në Zelenikë të Malit të Zi, u shpreh se ngjarja ka ndodhur rreth orës 7 të pasdites në ditën e shtunë. Ai tha se është njoftuar mbrëmjen e të shtunës nga policia për ngjarjen, ku i kanë kërkuar edhe kamerat e sigurisë së biznesit Furbuke që ai ka, por kamerat sipas tij nuk punonin dhe nuk e kanë filmuar ngjarjen. Shqiptari u shpreh se popullësia në këtë zonë është e përzier dhe ka shumë serb të Bosnjës apo të Kroacisë që prej vitesh janë shpërngulur në Herceg Novi. Ndërkohë një tjetër qytetar malazez nga Zelenika, jashtë kamerave, është prehur se ngjarja ku janë dhunuar tre shqiptarët ka qenë një konflikt i çastit dhe ka ndodhur për një parakalim të gabuar. Sipas tij, ky nuk është një konflikt etnik. Ai u shpreh se autorët duhet të vijnë përpara përgjegjësisë. Policia po vion punën për zbardhjen e plot të rrethanave të kësaj ngjarje. Bashorti i arrestuar i 41 vjeçares nga Sukthi që u vetvra ka mohuar akuzat në polici. Xhema Loka ka deklaruar se gruaja është vetvrar si pasojë e bullizmit në TikTok. Ai u vu në pranga pasi ka ushtruar dhunë dhe presion ndaj bashortes duke shtyr atë drejt aktit ekstrem. Xhema Loka ka mohuar akuzat se ka shtyr bashkëshorten e tij Bedrie Loka drejt vetvrasjes duke pirë fotoksin. I pyetur sërish nga policia e Durrësit, 45 vjeçari ka deklaruar se është i pafajshëm dhe se bashkëshortja e tij vrau veten për shkak të bullizmit në rrjetin social TikTok. E kam grua dhe nuk doja të vetvritej, mësohet të ketë thënë ai. Xhema Loka ka mohuar gjithashtu të ketë kërcënuar gruan e tij se do e vras, duke deklaruar se nuk ishte arsye që ta vriste. Megjithatë, Blutë e Durrësit i kanë marrë me rezerva deklarimet e tij, pasi policia ka video dhe mesazhe që Xhema Loka i çonte gruas duke i kërcënuar. Para këtij fakti ai ka heshtur duke thënë se janë gjëra familjare. Xhema Loka u arrestua në 6 janar. Nga hetimet ka rezultuar se 45 vjeçari ka dhunuar psikologjikisht në mënyrë të vazhdueshme bashkëshorten e tij, si dhe kishte kërcënuar për ta vrarë me thik në praninë të njëjtë prej fëmijëve. Ngjarja ka ndodhur në 27 dhjetor, por nuk është shkallëzuar në polici nga ana e 41 vjeçares. Gjatë kontrollit në banesën e familjes Loka, u gjetë një automatik tip SHARS dhe një sasi fishekësh. Xhema Loka rezulton të ketë qenë i dënuar më parë për vjedhje dhe vepra penale në fushën e narkotikëve jashtë vendit. Nga ana tjetër, policia e Durrësit po heton edhe për të zbuluar persona që hapën dhe përdorën rrjetin social TikTok në emër të 41 vjeçares Bedrie Loka. Gruaja bullizoi prej një viti me fyeri dhe ofendime të rënda në këto profil fals të hapur në emër të saj, për të cilin kishe bërë denoncim në polici në dhjetor të vitit 2022. Në 24 orët e fundit janë arrestuar 37 persona në vend për veprat penale të shitjes së narkotikëve apo veprat të tjera. Në Durrës janë prangosur dy vëllezër pasi u gjetën doza kokaine që dyshohet se do i shisnin pranë shkollave dhe lokaleve.
Operacioni Tempull i vijon të kapsasi narkotikësh gati për t'i shitur pranë shkollave në vend. Në Durrës, dy vëllezër të moshave 45 dhe 41 vjeç janë vënë në pranga. Gjatë një aksioni policor, atyre u janë gjetur 1 kg kokainë, që dyshohet se ata do të shisnin në doza pranë shkollave lokaleve në Durrës. Dy vëllezërve u janë sekuestruar dhe 2 automjete dhe 4 celular. Ndërko, gjatë 24 orëve të fundit janë arrestuar 37 persona, gjatë një aksioni policor në 12 qytetet të vendit. Në Durrës u sekuestrua kokaina, ndërko lëndë narkotike, kokainë e kanabis janë gjetur dhe në Sarandë e Lezh, si dhe janë sekuestruar një shumë parash në euro e përfituar nga shitja e lëndëve narkotike, si dhe armëzjarri, municion luftarak dhe armë të ftohta. Në veriun e vendit, në pikën kufitare të Morinës, është vënë pranga një shteta si kërkuar ndërkombëtarisht për llogaritë të drejtësisë italiane. Ndaj tij ishte vendosur masa e sigurisë arrest në burg për veprat organizat kriminale dhe emigracioni palishëm. Aksioni i policisë ishte i shtrirë në Tiranë, Durrës, Elbasan, Lezhë, Korçë, Shkodër, Vlorë, Gjirokastër, Berat, Dibër, Fier, si dhe në Morinë të Kuksit. Moneda Europiane ka mbyllur javën e parë të këtij viti me rritje. Sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, 1 euro i është afruar nivelit të 105 lekëve, ndërsa agjentët e këmbimit valutore shpjegojnë këtë forcim me largimin e emigrantëve pas festave. Moneda Europiane ka nisur vitin 2024 me rimëkëmbje. Vetëm në një javë, euro ka fituar gati 2 pikë ndrejt lekut shqiptar. Sipas kursit të Bankës së Shqipërisë, 1 euro po këmbehet aktualisht me rreth 105 lekë. Ky është niveli më i lartë i monedës europiane përballë lekut, e regjistruar në 2 muajt e fundit. Agjentët e këmbimit valutor theksojnë se largimi i emigrantëve që erdhën për festa mund të ketë ndikuar në sasinë e eurove në qarkullim. Pritet që një nivel i tillë i monedës europiane kundrejt lekut të vijojë edhe përgjatë këtij viti me luhatje të vogla. Viti 2023 mund të konsiderohet si viti i lekut përballë valutave të tjera. Euro u nënçmua duke tejkaluar edhe prishmëritë e agjentëve të tregut, ndërsa përgjatë gjithë vitit 2023 valuta është vlerësuar me më shumë se 18 pikë. Leku ka qenë revansh edhe përballë dollarit, por tashmë ka ndryshuar qasja. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, dollari amerikan ka pasur rritje duke prekur nivelin e 96 lekëve nga 94 që ishte para disa ditëve. Banka e Shqipërisë ka paralajmëruar se do të ndërhyjë përsëri duke rritur normën bazë të interesit si një mënyrë për të rikthyer në objektiv inflacionin. Të gjitha parashikimet janë që niveli i inflacionit në vendin tonë do të rikthehet në objektivin prej 3%. Të përcaktuar nga Banka Qendrore në pjesën e parë të këtij viti. Këtë vit nisin punimet për ndërtimin e kursive të reja për autobuzët elektrik të tre linjave kryesore në kryeqytet, atë të Kombinat Kino Studio, Tirana e Re dhe Unaza. Bashkia e Tiranës ka gati buxhetin prej 120 milion eurosh për transformimin e transportit publik dhe punimet do të asistohen nga ekspertë gjerman dhe anglez. Rreth 120 milion euro do të përdoren për të transformuar transportin publik në Tiranë. 50 milion janë kredit, 31 milion janë grant nga Bashkimi Evropian, pjesa tjetër do të financohet nga ana e Bashkisë së Tiranës. Qytetarët po i rikthehen transportit publik pas rënjes drastike të numrit atyre që përdornin autobuzët gjatë pandemisë. Vetëm vitin e fundit, në Tiranë u kryen rreth 70 milion udhëtime. Në tre linjat që përshkojnë zemrën e kryeqytetit, ajo Kombinat Kino Studio, Tirana e Re dhe Unaza, autobuzët do të jenë elektrik dhe kursitë e dedikuara për to. Që është sistemi biletimit elektronik? Ky sistem, sipas drejtorit të transportit në bashki, është përzgjedhur për të përballuar shtimin e fluksit të udhëtarëve. Synimet janë dy. Ajo që është më rëndësishmja, redukton në një çon në një reduktim të gati 50% të kohës së lëvizjes së qytetarëve nga pika A në pikën B në disa raste dhe rritjen e volumit të udhëtarëve të cilët do të lënë makinat e tyre për të përdorur transportin publik. Punimet do të nisin këtë vit dhe do të asistohen nga ekspertë gjerman dhe anglez. Projekti formalizohet dhe fillon punë këtë vit. Në vitin 2027-2028 është targeti për mbylljes.
E gjithë flota e autobusve në tre koridoret kryesore është flot me autobus elektrik. Po që të vësh një autobus elektrik në shërbim ka dhe gjithë infrastruktura mbështetëse, siç është depo, siç janë pikat e karikimit, përcaktimi fuqisë, përcaktimi autonomisë autobusit që ai të mos shkëputet nga shërbimi, digitalizimin e të gjithë sistemit të informimit të qytetarëve, si të stacionave, po ashtu dhe aplikacioneve përkatëse ku qytetari në kohë reale merr informacione se kur vjen autobuzi. Kthimi i tre linjave në korridore kryesore do të shoqërohet dhe me organizimin e transportit në përgjithësi. Kjo do të rrisë shpejtësinë e lëvizjes së autobusëve dhe do të ushkurtojë qytetarëve kohën e mbërritjes në destinacion. Për të gjitha informacionet më të fundit në kohë reale nga vendi, rajoni dhe bota, klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë natën e mirë.